إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Falënderimet, lavdërimet, adhurimet, hamdi i qoftë vetëm Allahut Azza wa Jall. Ndërsa salavatet dhe selamet e përzemërta i dërgojmë ulëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht do ta përkujtoja veten time, pastaj, inshallah, do t'i përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën mirë se erdhe Ramazan. Vëllezër të dashur besimtar, elhamdulillah, veç më Ramazanin e kemi në derë. Allahu Gjeleshanuhu e ka bërë këtë muaj për ne me sjellje të mirësive të shumta gjatë këti muaji. Për atë, ne duhet të garojmë, ne duhet të veprojmë vepra të cilat ne do të bëhen sebeb që të marrim sa më shumë nga mirësitë e Allahut Gjeleshanuhu. Ne këtë misafir i cili na vjen me shumë vlera, ne duhet të përgatisim vetet tona, shpirtin ton, zemrën ton, po ashtu fëmijët ton, familjet tona dhe të bëjmë gjallërim në shtëpitë tona, duke biseduar, duke zbukuruar banesat, duke fillimisht zbukuruar shpirtrat ton, të ngjallim mall për ardhjen e këtij misafiri, që është një shans e madhe për të gjithë ne që të fitojmë nga mirësitë e Allahu Gjeleshanu, që Allahu i sjell në këtë muaj. Kur vinte Ramazani, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, sahabët, po në të njëjtën kohë edhe neve, na këshillonte kështu. An Ubadet ibn Samit radiallahu anhu, an Rasul sallallahu aleyhi wasallam, jomen wa hadere Ramazan. Transmeton Ubadet ibn Samit, Allahu qoftë i kënaqur me të, se ditën kur ishte Ramazani, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, na drejtoheshte dhe na thoshte kështu. E takum Ramadan, bi bereketin jëgëshakumullahu fi, thoshte ju erdi Ramazani istërmbushur me bereqetin e ti, istërmbushur me mirësit dhe shtimin e të mirave për ju. Po ashtu, wa rahme, është muaj i veçant që Allahu Gjeleshanuhu e lëshon në rahmetin e ti më shumë se në çdo muaj tjetër. Për atë, le të bëjmë gara, le të punojmë, le të bëjmë vepra që ne në përmes atyre do të fitojmë bereqetin e Allahu që nënkupton shtimin e të mirave për ne, po ashtu do të fitojmë edhe rahmetin pra mëshirën e Allahut Gjeleshanuhu. Wa yuhattu al-khataya wa yustajibu fihi ad-du'a. Po ashtu e veçanta e këtij muaji, thot pejgamberi selam, është se në këtë muaj Allahu i fal mëkatet tona më shumë se në çdo muaj tjetër. Pra, ne le të jemi nga ata të cilët do të bëjmë istighfar e do të bëjmë tobe me qëllim që Allahu Gjeleshanu në kaploj me magfiretin dhe faljen e ti në këtë muaj që është i veçantë nga të tjerët. Po ashtu, në këtë muaj, Allahu Gjeleshanu e veçantë është se i pranon edhe lutjet tona. Për atë këtë muaj, le të shfrytëzojmë maksimalisht
Me të gjitha kapacitetet tona, që sa më shumë të bëjmë lutje Allahu Gjellëshanu, e të fitojmë përgjigje të lutjeve tona më shumë se në çdo muaj tjetër. Vazhdo për nga mbede së më dhe thot, jëndhuru Allahu Ta'ala ila të na fusikum fihi, wa ju bahi bikumul melaike. Allahu Gjellëshanu hu në këtë muaj në sheh neve se si ne garojmë në veprat të mira, largim nga veprat e këqia dhe plotësim të veprave vullnetare sa më shumë. Pra Allahu Gjellëshanu hu në këtë muaj neve me fjalë tjera në porosit që ne së bashku të garojmë me veprat të mira, largim nga të këqijat dhe shtim të veprave vullnetare me qëllim që në përmes tyre ne të arrim sa më shumë nga mirësit e këti muaji. Po ashtu me garimin ton në veprat të mira në këtë muaj, Allahu Gjellëshanuhu krenohet para melekve dhe do tjetë krenar Allahu me ne atë sa ne do të garojmë në këtë muaj në vepra të mira. Fe era Allahu min enfusihim khajra. Po ashtu, Allahu pra ju këshilon që ju të bëni sa më shumë vepra të mira në veçanti në muajin e Ramazanit. Fe in në shëti men hurime fihi rahmetullahi azze wa gjell, vërtet i pafatë. Do tjetë aj i cili do t'i kaloj muaj i Ramazanit dhe aj nuk e ka fituar rahmetin Allahut Gjellëshanu. Për atë lusim Allahun Gjellëshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e tia të larta, të na bëj neve, t'i bëj fëmijet ton, t'i bëj mbar besimtarët nga ata të cilët do të garojnë në muajnë e Ramazanit në punë të mira, largim nga punët e këqia dhe shtim sa më shumë të punëve vullnetare. Allahu na bëft nga ata. Amin. E kullu kohli hadha, e staghfirullahe li walekum, wale gjemil muslimine min kulli dhembë, fe staghfiruhu e tubu i lejh, innehu hu e të wabur rahim.